Brenda 3-4 ditve në vazhdim, më shumë se 9000 ton grur do të shkarkohen në portin e Durrësit. Burimet zyrtare të autoritetit portual bëjnë të ditur se sot po përpunohen 4 anije, ndërsa mësohet se deri të martën priten edhe 9 anije të tjera me 12500 ton mallra dhe 573 kontejner. Në dispeqerinë e portit bëjnë me dije se në kalatat 1 dhe 4 po shkarkohen 2 anije me më shumë se 6000 ton grur gjësej, ndërsa në kalatën 5 vijon përpunimi anijes Angela me 4900 ton melamin dhe lamarin. Përveç anijeve, po përpunohen edhe në terminalin perëndimor në kalatën 6, ku shkarkohet anija Arkan me 125 kontejner. Sipas burimeve nga autoriteti portual, sot pritet në port edhe 5 anije të tjera, të cilat do të sjellin përkatësisht 3000 ton grur, 3100 ton ure, 1400 ton misër, bërsi soje dhe kontejner. Ndërkohë nga e shtuna deri të martën, në port do të mbërrijnë edhe 4 anije të tjera, 2 nga të cilat do të shkarkojnë 3800 ton xhama dhe 1100 ton makineri të ndryshme dhe kontejner. Porti i Durrësit vijon të mbetet kështu nyja më e rëndësishme e tregtisë me jashtë, ku më tepër bie në sy se pjesa dërmuese e importeve përfaqësohet nga ushqimet, kryesisht gruri, që është edhe buka e shqiptarëve.